Të gjithë kamerave. Kishte tre kamera aty tek akuariumi kur m'i the mua këto gjërat. Po ndërkohë ça bën? E gropos atë gocën e akuariumi? Po më the, që ka ndodhur edhe puthje the. O edhe këtu më the. Kur kemi qenë duke ulur dhe këtu. Kemi një histori të gjatë dhe kemi folur më shumë se katër. Thashë po ajo më tha katër po, pra, mesazhe. Jo, jo the ti janë shumë mesazhe, jemi takuar. Ndërkohë këtu më nxore edhe puthjen. Po mirë ti ndërkohë këto që thua. Je dishim që ka kamera këtu brenda që i thua? Po shoku, ti je i qartë që atje folëm vetëm që njifemi. Unë e kam mbrojtur atë gocën, e po më kthet kundër. Po unë e kam mbrojtur atë. Se ti ke bërë lojë të keqe. Jo, jo, si ikën ti asaj nuk është mbrojtje. Ti ke bërë lojë të keqe. Si ikën ti asaj nuk është mbrojtje. Unë në thelb asaj gocës i kam bërë mbrojtje. Jo, jo, Se ajo ndryshe vin flet dhe ndryshe ka idenë, pas një përballjeje në prime kur juve prapë nuk bini dakord për të qenë dakord, nuk bini dakord fare ju. Ose po, bini dakord për mos të qenë dakord. Çfarë po të prish mundin? Të kundërtën. S'e kam problem. Si s'e ke problem? Po le të dalë mashtrues. Po del keq ajo goca mo, se ti ndërkohë se dalë mashtrues. E mbyll muhabetin në prime dhe mua vin më thu që kemi dhënë dhe një hedh edhe një shashk tjetër ti. Kemi dhënë dhe një puthje thua ti. Ndërkohë ajo goca ecën me mendimin që është mbyll muhabeti po, dhe është mbyllur me katër mesazhe. Ti e ke bërë gjithë këtë sorollat ore. Po, se po të doje ti nuk vije fare me këtë gjën. Nuk e zgjidhje të gocën dhe e lije çdo gjë në heshtje. Ti hallin tim që dole mashtrues. Po ti je mashtrues. Po mirë, le dal mashtrues. Çfarë problemi ke ti? Po pse do të hiqesh sikur nuk je mashtrues?